Shkarja e dheu së në hyrjet unazës të qytetit të Pogradecit është bërshkak për shtyrjen e punimeve për rekonstruksionin e rrugës syrse të këti qyteti. Qarkullimin unazë nuk mund tjeci sigur, thot prefekti, i qarku të Korçës Dori Spirolari, i cili ka kërkuar që të vi një grup ekspertësh dhe përfajsuesish nga autoriteti rrugor dhe institucionet e tjera për të gjetur një zidhje. Për çastin është urdhërim dhe për këtë janë njoftuar të gjitha institucionet, jemi në akord dhe me firmën, është më mirë të blokojmë disa orë punimet, se sa të lejojmë, të bëjmë sigur nuk shigojmë, dhe pasaj të blokojmë me muaj punimet, apo të kryojë të umbasin dhe jetë njërzish. Jemi në akord me të gjitha institucionet për të gjetur një zgjidhje, dhe ta eliminojmë këtë rrezik. Është e vazhdukshme shkarja, gjatë disa ditve, duke bashkëpunuar dhe me firmat që po ndërtojnë rrugën e Pogradecit, ne largojmë dhehun, është lajmëruar dhe banorët janë sipër për të larguar, po kështu nga bashkia i ka vajtur urdhri për të hequr dhe për të prishur të paktën një ndërtesë që është mbi rrugë. Për pjesën tjetër pasaj, banesat, investimi, hoteli, do gjendet një zgjidhje. Pra të shpëtojmë dhe investimet private, sepse janë kontributi këtyre njerëzve. Kryetari Bashkisë së Pogradecit, Eduard Kapri, thotë se punimet për rekonstruksionin e segmentit kryesor në hyrje të Pogradecit dhe deri në Verdov do të nisin pas disa ditësh me zgjidhjen e këtij problemi, që sipas tij është i vazhdueshëm për shkak të terrenit malor, por edhe nga faktorë të tjerë. Kemi një problem në lidhje me hyrjet e Pogradecit te pjesa e unazës, ku faktikisht aty është investuar në bërjen e unazës dhe duke qenë se është tereni kodra kalaja e Pogradecit që ne i themi, ka shfaqur shenja shkarje, ku ka patur dhe shkarje të vogla dhe këto kanë bërë në një farë mënyre që ne të pengohemi pak në fillimin me rekonstruksionin e rrugës kryesore dhe këtu jemi në kontakte të vazhdueshme me gjitha institucionet, duke filluar që nga ARSH-ja, Autoriteti Rrugor Shqiptar, Fondi Shqiptar Zhvillimi që është financuesi i unazës së Pogradecit, me zyrën me prefektin, apo dhe me Ministrin e Infrastrukturës, me qëllim që të bëjmë një ndryrje emergjense për eliminimin e rrezikut. Firma që do të ndërhyjë për rikonstruksionin e rrugës kryesore do të bëjë të mundur edhe heqjen e dherave, ndërkohë që do të pritet një përgjigje zyrtare nga Autoriteti Rrugor për zgjidhjen e këtij problemi.